veglia che mi bo che mi promovu ju jeni tu pa edhe në foto cilat janë për momentit para nesh. Është një simbolik që çdo një grua është një lul, po pej neve varet a ka me lulzu a ka me u vyshk. Domethënë mundet çdo njëna prej neve me lulzu nëse e ka tretmanin e jetës normale. Po. Punën e femicidit kemi përmend në krejt shtetet rreth nesh. Kemi pas edhe kolege si musafir të veçantë nga Slovenia, ku kemi mësu nga praktikat Slovenisë, që shmeren me qëto gratë ndaj cilat ushtrohet dhuna të ndryshme, që shteti i Sloven trajton qëto gratë, që i siguran tek mas dy vit, i siguran trajnime, i siguran punësime, i siguran sigurimin për të mitë e atyne, e masë ndej, masë që i punësën, atëherë një farë mënyre lëshon jetë për seri, se derin atëherë janë në nëmbrojtje e shtetit. Edhe ministri aton ka përmend edhe ka folë për ndryshime, për ligje që ka ndryshu Kosova, për nevojën për me punu shumë edhe në qatë drejtim, njëtin soj si krej që të gratë tjera që janë konë. Kemi folë për shpijat sigurt, që shduhet me u përmirësu kushten që të shpijat sigurt. Do me thonë janë konë vetëm nga do pej temave pej këti panelit, pej ti sesionit. Sesionit tjetër u konë qasja grave në punën dinjitoze dhe cilësin e jetës. Kemi folë për barjerat të shumëta, kemi folë sa gratë ka nevoj me u trajnu, me u punësu, kemi folë për ndërmjetësime në punësim, kemi folë për qëto kategorit cilat janë konë luft, cilat s'kanë mujtë me u shkollu, e masën dhe i qka me bo me qëto kategorit cilat janë sot 45+, edhe cilat kanë shumë nevoj, mija i kanë rritë, po ata janë pa profesion. Qa me bo me qëto gratë? Kemi diskutu edhe për gratë me nevojat veçanta. Kemi pas një shembul rast suksesit nga një paneliste cilat u konë kaq motiv për krejt gratë tjere edhe që janë me krejt qëto pengesat jetës, që mujnë me ju dalë, që mujnë me shku për para. Po mendoj, ishin temat jetësore, ishin temat reale, ishin temat për cilat kur nuk më ka ndodhë, që krejt që janë konë prezent donatorët dhe musafirë, me ardhë mas konferences, edhe me thonë, kjo është konference e vetme që kemi najtë derin fund. Derin fund. Jo veshën fjalimet hyrse. A jeni të më kuptu. Do me thonë, dherin fund konferences, sala u konë komplet full. E kjo është ajo, unë e qëta është folje rëqetna, pëse ju si e një konë prezent, shumë kemi nevoj për kësi takime, shumë kemi nevoj për me tregu komplet regionit, të fillu nga Kosova, të krejt tjera të shtete që janë konë prezent, të i tregu krejt politikanëve që janë të marë me shtetet tona, që na njerës dvegjëll, dojme shku bashkë, që mundeme me shku bashkë, që dojme ndryshu jetë, që civil society janë ata, që ngusht po dufkan me bashkëpunu me qeveri tonë. Cilat kanë qenë rekomandimet në fund të kësaj konference, sepse shumë sesione, shumë diskutime, po besoj që ka pas edhe historit ndryshme cilat jenë do, përvojat ndryshme, eksperienca prej krejt këtyre vendeve të Balkanit, mirë po cili ishte përfundimi? Ok, referencët janë konë të ndryshme, rekomendime po du me tonë, kërkoj falje. Po qka jemi të pricit ashtë? Na kemi lonë komplet grupi, do me tonë 120 gradë, mrenda kësa jave, kanë me në ndërgu rekomendime nga shoqëria civilet vetë, edhe kreqit të rekomendime kemi prentu që kemi me dërgu pej qeverisë Kosovës, derin të qeverisë, kreqit të shtete që janë konë prezent, edhe të institucione, të organizate, edhe të donatorët.